ishte përball dy opsioneve. Një zgjidhje e tretë ishte heqe mundur për kryeministrin Albin Kurti. Ose do t'ja bart pronat manastirit të Deçanit, ose si pas ti, Kosovas do të antarsohet në këshillin e Evropës. Mes njërës e tjetrës, ky tha se përdori arsyen e shëndosh. Nuk do e ndryshoj qëndrimin ndaj këti vendimi të dëmshëm asnjëherë. Në anën tjetër, nuk ka dyshim që antarësimi i Kosovës në këshillin e Evropës do të ishte jo vetëm fitore historike, por edhe një hap gjigant. Prandaj, Kosova zgjodhi këtë të fundit. Sot i kemi thënë Agjencionit Katastral të Kosovës që ta zbatoj vendimin e gjykatës kushtetuese, kurse Ministria e Punëve të Jashme dhe Diasporës, zonja Donika Gërvalla, i ka dërguar notë verbale njoftuese për këtë çështje Këshillit të Evropës. Autoritetet lokale në Deçan kanë refuzuar në vazhdimësi ta zbatojnë vendimin e kushtetueses për t'i lejuar manastirit të Deçanit që t'i regjistrojnë në kadastër 24 hektar tokë dhe pyll si të tyret, me arsyetimin se kjo pronë u takon dy ndërmarrjeve tjera sociale. Ndërkohë në shtator të vitit 2021, gjykata kushtetuese pati nxjerrë një vendim për mos ekzekutimin e akt gjykimit, në të cilën konstatoi se vendimi i këtij institucioni i vitit 2016 nuk ishte zbatuar.